42 familje të pallatit numër 196 në lagjer numër 13 të Durrësit jetojnë në kushte ekstreme, në pallatin e dëmtuar nga tërmeti në shkallën dës 4. Riforcimi godinës së tyre 8-katshe i nisur një vit më parë është ndërprer, duke lënë pas këto pamje që nuk ka nevojë për shumë koment. Në protestën organizuar ditën e sotme ata kërkuan përfundimin e rifurcimit të godinës, pasi jetojnë mes frikës dhe pasigurisë për jetën. Edhe në muaj nëntor. Erdhën. E pa filluan punë. Ben atë mur atje. Pa. Ben një mur ndem ata. Edhe kaq, edhe ikën. Pse po ikni? Kaq, s'ka mundsi kaq. Qysh? Jo. I hoqën pllakat. Do t'i vëmë të reja. U hoqën dritare. Dyert. E çon masakr, masakr, masakr. Rrim këtu se ne nuk na paguan njeri, nuk na jep njeri bonus. Ka një vit e ca. Shtëpia nga bie shiu nga jashtë hyn komplet brenda. Kan hequr dhe pllakat. Po me pllakat e këto të instalimet. Instalimet e tubacionet e ujit, ja siç e shikoni këtu është vend e popujt. Ktu nuk jetohet. Ça ku të vemi? Kojm ke bashkia, bashkia thot, kemi shkuar në 7 mars. Mars thot, do ko, nuk do ta ne presim punimet ta se kemi për i turistave. Në shtator do të fillojmë. Shkum shtator, thot, nuk ka, ajo, fondi. Aja të nga bo mashtrime, këtu nuk jetohet. Tu janë që di kote, këtë palatë ja bo bërnot. Jemi shumë të friksuar. Jam bërë kaq me fiksime sa të zbres apo të ngjitem. Se këtu edhe kafshë të kishin qenë, do ishin thurur këto, se do kishin ftohtë apo do kishin vapë. Ndërsa ne po jetojmë një jetë shumë të vështirë. Erdhën e bën çamur, më keq se ç'ishte. Se ç'ishte, e kam bërë më keq se ç'ishte, e bën çamur i themi neve ande nga anët tona dhe na e lan kështu tani që mos të jetojmë këtu. Nuk e di planin e tyre, ç'a plani kanë shteti apo njerëzit që mund të jetë kjo, se kjo ka gisht diçka, se nuk lihesh puna kështu në mes. E ti lësh popullin të jetojë në këtë gjendje. Ku mund të jetohet kështu? Pa bonus qiraje prej 7 muajsh tashmë, shumë familje të qytetit të Durrësit janë detyruar të rikthehen në banesat e tyre, jashtë do standardi sigurie. Si ky pallat në zonën e plazhit ka dhe shumë të tjera në Durrës, por protestat e vazhdueshme të banorve po bie në vesh të shurdhët. Në bashkinë Durrës janë 85 pallate, ku ende nuk kanë përfunduar punimet përforcuese, ndërkohë që pushteti lokal ka kërkuar fonde nga qeveria për 83 objekte të tjera. Dy ditë më parë, ndërsa inspektonte së bashku me kryeministrin Edi Rama sitin e pallateve të reja që po ndërtohen për të pastrerët e tërmetit në Kruj, zëvendës kryeministre Belinda Balluku nuk dha asnjë afat për përfundimin e procesit të rindërtimit në Durrës. Jemi duke ecur mirë. Kemi bërë një rikoordinim me gjitha bashkitë. Përveç bashkisë Çiakut, e cila tashmë e ka mbyllur procesin, pretendojmë që brenda dhjetorit të mbyllim Rrogozhinën, Kavajën dhe këtë tjetër tan keni ju në proces. Vorën. Edhe Vorën, shpresojmë që ta mbyllim atëherë dhe sigurisht Durrësi, Lezhë janë ato të cilat duhet parë dhe duhet vazhduar. Kur dhe një muaj në ndan nga 4 dhjetori tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit 2019, Durrësi mbetet bashkia me ecurin më të ngadalë të procesit të rindërtimit, ndërsa qeveria ka harruar subvencionimin e qiras.